arestohet një doganier dhe një shtetas tjetër. Ka qenë AMP e cila ka siguruar informacione se do të kaloj mall kontraband nga kjo pikë kufitare. Si pas burimeve bëhet me dije se doganieri Mario Taraj në bashkëpunim me shtetasin Asik Murataj, i cili ishte drejtues i mjetit, kanë kaluar një kamion me rreth 3 tonë djath kontraband. Arestimi tyre u bë gjatë natës, ndërsa dyshohet se ka edhe policë të tjerë të përfshirë. Në komunikatën e policisë, thuhet se specialistët për hetimin e krimeve ekonomike financiare të DVP Korçë në vijim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e kontrabandës me mallra bazuar dhe në inteligjencën informative në bashkëpunim me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore kanë goditur një tjetër rast. Si rezultat i tij, u bë arrestimi në flagrancë i shtetasve AM48 vjeç dhe MT32 vjeç banues në Tiranë. Shërbimet e policisë në aksin rrugor Korçë-Bilisht pranë fshatit Dishtit Korçë kanë ndaluar automjetin tip Benz me drejtuesin shtetasin AM në të cilin gjatë kontrollit u gjetën dhe u sekuestruan 179 kuti me një sasi të konsiderueshme produkti ushqimor të kontrabanduar në produkte qumshti. Në vijim të veprimeve u arrestua në flagrancë edhe shtetasi Mario Taraj me detyrë doganier i pikës doganore Kapshtit pasi dyshohet se ka shpërdoruar detyrën duke favorizuar shtetasin Astrid Murataj për të kaluar sasin e produktit ushqimor në mënyrë të kundërligjshme pa kryer detyrimet doganore.